ta propozon diçka, hoq të propozon diçka, bab të propozon diçka, kujdestar të propozon diçka. Ska ma të malë se pejgamberi së sëllëm. A i ka propozue. Mirë, po shka tha jo, prit një pa. Prit pa, ka ani pejgamber alayhi salatu selam. Po une du me bo dua njëherë, du me vetë zotin. Tash, këtha e ka qëtëra anë. Po ti, masik, po të thot pejgamberi, ti si e ma ofër me pejgamberin, me Allah unë gjelluale, aje di ma mirë. Ti s'ku e diti, aje di ma mirë. I jo, tha, une du me bo dua njëherë. A dhe të ndërruarë zë ndo njëherë. Pozita dikujna dhe grada e dikujna, zdo me thonë që ti mës me morë parasish vetë vetën. Apo, të këra përbuzu, po ka dalë. A i nështë ta e ka po mirë, po ti e di pak ma mirë vetën. E ki po dikush tjep ti një propozim, thot, bane s'ta allo se mira me bo. A i një jetin e ko të mirë. Po kja, do me thonë se ti, e po u krimo, masi ti më ki thonë, ti e di, jo, jo. Ka dalë, unë propozoj, me bo një punë, të ofroj me bo një punë, do shta mund është me kry, ti e di ma mirë vetën, ti e di ma mirë vetën. Apo, e kështë me ra, andaj të ndërrua lezër, Zejnebja, me gjithë se i propozoj për nga meri se zëllem, a i nuk tha, a po unë s'kam, jo, unë e bajdoa, e luti Allahun, e kështu me radhë, dhe pastaj, zbetën ajetet e cilat, i aprajten këtë punë që për nga meri sallallahu alaihi sallam, do t'jetë bashkëshorti i Zejnebës radhiallahu anha.